Shans Market ka hapur dyert për konsumatorët e kryeqytetit. Ky market të ofron një gamë të gjerë produktesh me cilësi dhe çmime konkurruese. Shans Market i vendosur pranë zonës së Brylit në Tiranë do të qëndrojë hapur 24 orë për 7 ditë të javës për të qenë në shërbim të qytetarëve. Shumë të mira, konkurruese. Ndër supermarketet më të mirë që kam parë deri tani. Kjo oferta shumë të kënaqur. Ka goxha oferta. Ndihem mirë, domethënë që jam klient i Shans Market dhe do vazhdoj të jem pra shkoj sa ka me të vërtetë çmime të konkurrueshme në treg. Ofertat e çmimeve tepër të favorshme tërhoqen në dyert e supermarketit qytetar të shumë, ndërsa fëmijët patën mundësi të argëtoheshin me lojra dhe muzikë. Shans Market do të siguroj larmishmëri produktesh, cilësi, por mbi të gjitha një shërbim të kulturuar për klientët.